Kryeprokurori i Pejës Agim Kurmehaj deklaroi se për hetimet për Helmimin në Deçan ka kërkuar nga policia e Deçanit raport urgjent për praninë e dy qytetarëve serb. Jemi kryesisht të marrë me eventualisht do të adoxhen dyshimet e faktorit njerëj i cili ka mund të shkaktoj këtë pasoj. Mirë për në këtë fazë, nuk mund të dalim me konkludime të qarta, të paraprim të sa konkludimeve, mirë për besoj se edhe për këtë që shumë shpejt do të prononcohemi. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë deklaroi se në monstrat e ujit në Deçan janë identifikuar bakterie, por analiza më të thelluara do të kryhen jashtë vendit. Ndërkaq kreu i komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, bëri të ditur se ujësjellësi nuk do ta menaxhojë kompania private, por shteti. Kompania rajonale Hidrodrini nuk do ketë Deçanin me vete më në menaxhim. Kompania do të jetë kompani komunale që do të ketë adresim, që do ketë në dispozicion e taksat e qytetarëve të Deçanit, që kjo kompani me konë me standard më të njëllë, dhe kjo kompani me plëcu edhe kriterit e standardet që mi unë gjimë ofër qytetarëve të Deçanit, sinë cilësi në zi e ujt, se në aspektin e furnizimit 24 orë në 7 ditë njëllë. Deri tani mbi 1500 qytetarë të Deçanit kanë kërkuar ndihmë mjekësore.